Tiranës po I shtohet gjithmonë më shumë gjelbërimi. Në prenit të drejtoreshës së Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit në Bashkinë e Tiranës, Anisa Ruseti, stafi I Sisal Albania, hubi më I madh I teknologjisë në Shqipëri dhe një kompani internacionale lider në fushën e inovacionit dhe zhvillimit digital, mbolli 40 fidanë mimoze në kodrat e liqenit artificial të Tiranës. Kjo në fakt është viti disa që Bashkia Tiranë ka iniciativën e mbjell një pemë edhe jemi shumë të gëzuar që sot kompania Sisal ka zgjedhur që të bëjë donacionin e vet te parku I liqenit, I cili është një nga parqet më të frekuentuara që ne kemi. Përveç se sigurisht ndihmojnë për më shumë oksigjen për qytetarët, janë edhe nga ana estetike shumë të bukura. Kjo nismë që I bashkangjitet fushatës mbjell një pemë të Bashkisë së Tiranës vjen në kuadër të një sër aktivitetesh organizuar nga kompania Sisal në kuadër të muajit të qëndrueshmërisë. We are Sisal, we are one of the biggest corporate... Ne jemi Sisal Digital Hub Albania, një ndër kompanit më të mëdha teknologjike në Shqipëri. Ne rritemi çdo ditë më shumë, përveç se një laborator digital, ne jemi gjithashtu dhe një korporat me përgjegjësi sociale. Prandaj sot dhuruam pemë për këtë park të bukur në mënyrë që të kontribuojmë për mjedisin, për më shumë oksigjen dhe një mjedis më të pastër. Sisal është një kompani teknologjike fokusuar në fushën e programimit. Sisal Digital Hub Albania është një kompani internacionale dhe në kuadrin e muajit të qëndrueshmërisë ose Sustainability Month, në nivel internacional edhe në Shqipëri kemi vendosur që të aplikojmë disa aktivitete të cilat kanë lidhje me mbrojtjen e ambientit, me sustainability, me qëndrueshmërinë. Kompania Sisal ju bashkohet bizneseve të tjera që kanë kontribuar në gjelbërimin e qytetit dhe për një ajër më të pastër e më shumë oksigjen. Përgjegjësia sociale dhe qëndrueshmëria është ndër strategjitë kryesore të Sisal, me qëllim të ndikojë pozitivisht në cilësinë e jetës së komunitetit, duke dhënë një kontribut social edhe ndërmarrë nisma me impakt në mbrojtjen e mjedisit.